Qartë, Agron, para se të vi te ty, Mirela, pse majoranca refuzon interpelancën, apo Edi Rama refuzon interpelancën me Gazbanin, sepse sot ne pam një reagim të gjatë të kryeministrit. Pra, nuk është se kishte ndrojtje që të fliste për këtë çështje. Sa të gjëra që i shkruan në Facebook, nuk del t'i thot në parlament. Kjo është një çështje që nga pikpamja, le të themi, juridikisht është korrekt. Pra, një pal akuzon dhe ka barrën e provës. Gazbardi është një njeri, jo vetëm politikan, por edhe jurist i mirë. Ka qenë ministër drejtësie në qeverinë teknike, në një moshë shumë të re, ngriti një çështje atë të prangave të byzylyqeve elektronike në Mosgaboj, ka bërë lëvizje shumë të sakta dhe të mirë menduara juridikisht dhe politikisht gjatë gjithë karrierës së tij të drejtanishme. Kjo na bën të mendojmë që akuzat e tij apo pozicionimi i tij në këtë situatë nuk është pa gjë. Por deri tani ai nuk ka barën e provës të thot hapur që po, ky është personi dhe ky është Olsi Rama. Gjithmonë mendoj që 45 vjeçari cili mund të ketë përdorur makinën, mund ta ketë përdorur dhe më mbrapa se si dihet makina mund të jetë shitur tek i pari, i dyti, i treti, se këto janë gjëra që ndodhin në Shqipëri. Pra ne do ta shohim juridikisht çështjen. Palët kanë shkuar në gjykat, tani merr dhe ne do marrim dhëna nga pikpamja juridike. Politikisht Rama ka kohë që nuk e përfill më parlamentin. Po fare. Rama ka kohë që është zonja Spiropali, që flet me këdo, e kam pasur në një intervist, tha, me iku dhe Berisha, tani, tha, që bëja përbalje, po dhe s'ka me replikat, dhe me aty nuk ka më. Pra, zoti Rama, kryeministri, nuk është se, nuk, duhet thëmë, po i bën një dalje, po i shmanget, po i bën tani, qështjes. Një gjëje shumë të fort, edhe gjeti një exit t'i bëj dalje, jo. Nuk përbën në parlamenti për të, atë potencialin e dikurshëm dhe ne jemi gjithë prezent, e dim shumë mirë për betejat e fjalës në atë parlament, me etik pa etik, por çdo të njëjtë ne dëgjonim edhe tmerre, dëgjonim, por kishte edhe përballje. Vinte, ulej kryeministri, dilte ish kryeministri, ikte ish kryeministri, vinte dikush tjetër, pra nuk ka më nga këto tani. Ndaj ai nuk e shef të arsyeshme fare të shkojnë interpelancë. Fuqi bllokuese, presion bllokues nga pikpamja institucionale, ligjore që ta vendosë përpara përgjegjësisë, nuk ka. Dhe atëherë për shqiptarët, për njerëzit, se ai e ka të kaluar këtë parlament. Për të nuk ekziston kjo opozitë, është nuk e di, domethënë ai do duhet bashkunoj me rithemelimin për zgjedhjet edhe janë shtruar shinat. Pa. Por kjo i duhet për zgjedhjet. Nuk e ka, nuk është se ka respekt ai për këtë parlament, le të themi kështu politikisht. E ka shumë herë më mirë në platformën X. Në Facebook me shqiptarë drejt për drejt, me votusin e ti dhe kaq. Apo me këto media ndërkombëtare. Shumë e shumë, po. Okej, zoti Sheaj, prit me durim spak, i thot kryeministri Rama në mesazhin e tij të sotëm nga Zmend Bardhit. Nuk duket se është i friksuar shumë nga spak, siç thon shumë analist në studio. Përkundrazi, duket besim plot.